Jemi rikthyer, jemi rikthyer me spektaklin tuaj, jemi këtu në Odeon, në sheshin e fjalës së mirë, këngës së bukur, ku na vijnë mysafir nga më të veçantit për të na sjellë përvojën e tyre e gjëra të bukura. Jemi në këtë javë në 25 vjetorin e lirisë sonë. Kush e kishte menduar? E them unë këtë, që e kam përjetuar robrinë e rëndë, kam përjetu periudha, po jo vetëm unë, gjithë gjenerata ime, edhe pak më të rit. Po e them që ta kthej në mbamendjen tuaj, sidomos të gjeneratave të reja. Sa e rëndësishme është liria? Po sa të rëndësishme janë simbolet e lirisë? Ishte Sabri Behramaj, skulptori ynë, i cili solli këtë javë në bronz Leotrimin. Leotrimin që na bëri të gjithëve ta kujtojmë, na bëri të gjithëve me lot, por na bëri të gjithëve që ta kuptojmë rëndësinë e lirisë. Krejt kjo erdhi edhe si rezultat i punës së jashtëzakonshme të profesor doktor Nysret Pllanës, që po bën punë të jashtëzakonshme për ta nxjerrë para botës të vërtetën e veprimeve gjenocidale të Serbisë në Kosovë e në Shqiptari në përgjithësi, jo vetëm në shekullin që shkoi e në këtë shekull. Ishte një diçka tjetër e jashtëzakonshme që na e sollën mediat, na e sollën njerëzit, na e sollën ata që mundohen non-stop ta kemi në mbamendjen tonë, historinë tonë. Vajzushën e vogël që po ashtu na bëri thjesht me lot, sepse u vra në ditën e pothuajse të lirisë, me 11 qershor në mëngjes të vitit 1999, Besmira Hajdari, e cila edhe babain e ka luftëtar të lirisë, e cila në momentet e fundit po shpresonte se nesër do ta shihte lirinë dhe po recitonte për Adem Jasharin, e për lirinë e ëndërruar. Le të jenë këto shembujt më eklatant për botën, për gjithë botën, për gjithë globin, edhe për botën perëndimore, që krimineli duhet mbetet kriminel, viktima duhet mbetet viktimë. Dhe barazi në këtë raport nuk duhet të ketë asnjëherë. E mysafir të nderuar, këtë javë kemi një mysafir tepër të veçantë, që është modeli vetë. Një rrugëtim shumë interesant nëpër jetë, i suksesshëm në shërbim të atdheut e të vendit gjithmonë. Për ju, për ne, për të gjithë, Profesor Doktor Behgjet Toçi. Hajde Behgjet. Profesor, mirë se erdhe. Mirë se ju gjeta. A mujte? Po, patjetër. Uh, nuk e keni përdorur këtë fjalën shumë a mujte në Dibër, në jo, në rini. Jo, jo. Qysh keni thonë ju kur jeni, edhe, edhe thoni kur zgjoheni në mëngjes, ose kur, kur vini prej dikun? A erdhe? A erdhe, po, si kalove, na si kalove. a mujte? A, a mujte ti mos me jo, pas mujt nuk ishe ardhë. Po, sigurisht. Ti mujte edhe erdhe. Po. Edhe kur munësh, munësh. Kur s'munësh? S'munësh. uh, uh, dua ta them për opinionin, të njohin gjithë ata studentë. Sa gjenerata studentësh i përcolle? Po e i shumë prej 96-ën deri tash. Prej 96-ën deri po, tash student. Deri tash student. Më herët ke përcjell gjenerata nxënësish. Të nxënësish, po. Kur fillove të punosh si profesor në Prishtinë? Në 86-ën. 86, po, 96. 86-ën në A kishe diplomuar gjimnazin Xhevdet, po, po. A kishe diplomuar Po, po, diplomova në qershor edhe menjëherë. A në gjimnazin Xhevdet Doda? Po. A gjimnazi Xhevdet Doda i ka thith profesor të mirë gjithmonë. A e ndje Nuk e di, unë pata fatin të jem prej atyre që i kom punu aty. A, a, a ke pas kolegë të mirë? Të gjithë të mirë dhe kanë qenë një pishtar të arsimit në aspektin se e kanë nisur të parët edukimin nëpër shpia, meqë ne Shkollat na i mbyllën dhe ne u e, procesin e edukimit e bënim nëpër shpia. Është një ndër shkollat e para e cila ka filluar me gjithë duhet me përmend me drejtoreshën Zimrite Limani, e cila ka qenë një luftare e paepur. E paepur, për arsimimin e po, po, gjeneratave. Po, e kërkonte bashkëpunimin tuaj? Gjithmonë, po gjithmonë, sendet e mëdhaja bëhen bashkë. Vetë mund të bësh vetëm ndonjë punë të vogël, po punë të mëdhaja bëhen bashkë dhe ajo ishte ajo që i tubonte dhe merrte suportin e secilit. Na, unë e kam mendu që prej shkollës mesme të gjithësisë kemi dalë ata më, më të suksesshmi. Po... Secili lavdron të vetën. Secili lavdron të vetën. Djaloshin nga Dibra, që erdhi me shumë ëndra në Prishtinë. Shkollimin fillor edhe të mesëm? Në Dibër. Në Dibër, po. Në Dibrën tënde. Po. Erdhe për studime në Prishtinë. Po, Si ka qenë jeta e jote fëmijërore në Dibër? E kupton? E kujton? Po si, jo, kemi pas një, një fëmijëri të, të mirë, po kemi qenë edhe në gjendje të mirë ekonomike, pasi unë jem grupi i dytë i fëmijëve, vëllezërit dhe motrat ishin më të mëdhej dhe ne një çikë na lazdronin më shumë. Dhe kemi pas një fëmijëri shumë të begatë. Kemi pas fusha për lojra sportive, pa mësues të mirë, edukatorë të mirë, dhe kështu edhe ne arritëm të marrim shumë sende të mira nga mësuesit tanë në Dibër. Në Dibër, e ka pas Dibra një elitë, një elitizëm interesant, po, po. karakteristik, ë? Po, është karakteristik se kjo ka qenë një territor qendër i ekonomike dhe nëse arsimi kërkon ekonomi, ato kanë pas dhe kanë pas dëshirë shumica e, e familjeve dibrane kanë mund të mos kenë bukë, po të mos i edukojnë apo të mos i shkollojnë fëmijët, ka qenë e pamundur. Domethënë, Për çdo dibran cili ka ardhur në Prishtinë nuk o kthy pa maru fakultetin. Edhe janë gjithë ata. Që Prishtina na ka ndihmuar shumë. Edhe gjithë janë gjithë ata emra janë, ha? Po janë janë, jo, nuk kam qejf, duhet të jem modest, po dibranët janë edhe modest. A ishe ma aktiv si fëmijë në botën e sportit apo si fëmijë me, me krejt kështu? Me... A ke qenë fëmijë çapkën a i urtë i po, edukuar? Kam qenë më shumë çapkën se sa i urtë. A më shumë çapkën? Më shumë Se ishe më i riu, sa vëllezër dhe motra ishit ju? Ishim gjashtë. E unë isha i pesti, Dhe më i lazdrumi, djali më i vogël. A, djali më i vogël, po. a? Sugari, pi bje. Po, po. Edhe babai... Babai na la herët, po ne patëm përkrahjen e familjes. E familjes. Të vllaut madh, tjetrit. A, se u bën ata. Po, u bën ata. Krahu i fuqishëm i shtëpisë edhe... Po, edhe ne... Ti e gjete atë... Atë hapësirën edhe e shfrytëzum për të... Po, babai ka pas një histori interesante, babai juaj. Po, është interesant, ka qenë një njeri i cili Ka qenë mobilizu me dhunë në 45-ën, 44-ën, me partizanët. Me u bo partizan me dhunë? Po, po, me dhunë i kanë marrë këta brigadat maqedono-shqiptare. Edhe? Dhe baba ka dezertua. Ka ikë. Ka ikë prej atyne. Edhe ka shku në Shqipëri, e? Edhe kanë vra dikën tjetër në vend të atij. A kanë mendu që kanë vra? Po, edhe këto në shpi për mos me zonë, rrinë qetë, mas tre ditëve i marrin nanën edhe gjyshen i çojnë në Tiranë. Prandaj në 48-ën e njëjta çështje, babën e marrin prej Tirane e prijnë me e kthejnë në, në burg në Dibër. Në Dibër për me hetu për krime lufte pa. Pas, pastaj ai e kishte atë damkën e, po, e armikut të Jugosllavisë. Po, edhe mundoheshte të punoje me punë private këpuctar me duhan. E kështu ne u rritëm andej dhe Edhe, edhe shkollën e mesme në Dibër. Po. Po, erdhe në Prishtinë. Dhe në Prishtinë ke regjistrue Fakultetin e Kulturës Fizike. Po të dy, edhe medicinën edhe Fakultetin e Kulturës Fizike. A medicinën e regjistrove? Po. Oh, edhe pse s'e vazhdove? Po kisha qejf edukimin fizik, a presionin e kisha nga shpia se duhet unë të bëhem mjek, si vllai i madh. si vllai ma i madh se ti. Po. E që po ja tregojmë emrin, është profesori ynë i nderuar, doktori i jashtëzakonshëm, që e duartrokasim se është edhe punon e gjindet në shërbim të shëndetit të shqiptarëve, Burhan Toçi. Që më ka dhënë mësim edhe në shkollë mesme edhe në fakultet pastaj. Rasia, mbreti i botës. Edhe unë është ti bajagi kohë Që të njoh, po jo që na ke dhënë na jep moral edhe motiv për të qenë gjithmonë luftarak, se të njoh. A çka ti po flet për mua tash ja? Po. Ja, ja, jam unë këtu me pyet, edhe me fol për ty. A, a, Burhanin e kisha profesor vërtet në shkollë të po, mesme. Po kur nuk e dija që kam me të gjetë një ditë ndër miqtë më të mirë të jetës time në universitet. Po ishte periudhë e veprimit. E, se po kthehemi te mjekësia, nuk e vazhdove mjekësinë? Jo. Drejt shkove në kulturë fizike. Drejt shkova në kulturë fizike. E pastaj në, ke qenë atje e mbaj mend, i po, shkëlqyeshëm, po. shpejt, të gjitha. Ë, por në realitet ishin dy vëllezërit, ishte edhe Mensuri dhe edhe po, Burhani që po, po hecje. E kishe rrugën të hapur. Ato po, drejt arsimimit, drejt prosperitetit. Asnjë problem s'kom pas, përkundrazi ndihmën 100% nga ata dy Student, megjithatë më shumë ëndrra, kemi, kemi ëndrru bashkë. Po. Uh, kemi ëndrru uh, që Kosova të jetë kjo që është sot, në realitet, ha? Jo veç kemi ëndrru, edhe kemi punu. Po, Aq sa kemi mujtë. Po, Aq se të mos lavdohemi. Po, Vërtet e jashtëzakonshme ka qenë e vështirë, po. Po tani veten e mendoje, po diplomoj edhe do kthehem në Dibër apo çfarë ndodhi gjatë rrugëtimit, sepse mbete në Prishtinë. Po fakt. Po në Dibër nuk mund të na punësonin Ne ishim familje e përndjekur, nuk punësoheshim dot. A s'kishte shansa m'u kthy atje? Jo, po ne u shpërngulëm komplet si familje. Edhe pse sot kemi shtëpinë atje. E keni rujtë shtëpinë? Po. Mirë po ishte e pamundur atje me mbijetu. Ka qenë e vështirë me qenë shqiptar në Kosovë, po më e vështirë ka qenë me qenë shqiptar në Maqedoni, po. në ato vite.